Procesi i dekriminalizimit mbetet kusht për nisjen e bisedimeve të antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Deklarata u bë nga deputeti gjerman dhe kreu i Komisionit për çështjet europiane në Bundestag, Gunter Grichbaum, në një intervistë për Deutsche Welle. Për ne është një kusht i panegocueshëm për fillimin e bisedimeve të antarësimit që politika shqiptare të dekriminalizohet. Në këtë pikë, Partia Demokratike ka bërë propozime të mira dhe unë shpresoj shumë që më në fund të kemi ujdin mes qeverisë dhe opozitës. Por më lejoni të them hapur diçka lidhur me zgjedhjet lokale. Ato çfarë raportohen mbi zgjedhjet nga Odiri për një vend që aspiron të bëhet antar i Bashkimit Evropian janë tërësisht të papranueshme. Në prag të publikimit të progres raportit të Komisionit Evropian për Shqipërinë, Grichbaum nuk jep sinjale pozitive. Bundestagu duhet jap miratimin e tij para fillimit të bisedimeve të antarësimit. Ne në Komisionin e Bundestagut për Europën do të ndjekim me shumë vëmendje se çfarë përparimesh janë bërë në drejtim të dekriminalizimit të politikës, reformës në drejtësi, luftimit të korrupsionit dhe sigurimin e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Por aktualisht Shqipëria, jo vetëm për shkak të parregullsive në zgjedhjet e fundit lokale, ndodhet ende shumë larg fillimit të bisedimit të antarësimit për në Bashkimin Evropian. Ligjvënësi gjerman komentoi edhe çështjen çes dhe kërkesën e opozitës për një hetim ndërkombëtar. Duke pasur parasysh situatën e ndezur politike në Shqipëri, unë e shoh si një propozim shumë të mirë pjesëmarrjen e hetuesve ndërkombëtar për zbardhjen e kësaj afere. Kjo sigurisht do të rriste besueshmërinë dhe pranueshmërinë e rezultateve të hetimit. Grichbaum pati një takim me kryetarin e PD-s Lulzim Basha që vizitoi Berlinin, me të cilin bisedoi edhe për çështjen e azil kërkuesve. Ai përsëriti se asnjë shqiptar nuk do të përfitojë azil dhe i drejtoi një apel qeverisë që të ofrojë perspektivën e një jete të mirë për qytetarët e saj në vendin e tyre.